Rëmi mirë, mirë se shihemi sërish në emisionin dhe takimin e përditshëm në këtë muaj të bekat Ramazanit, emisionin Mesazhi i Xhamis. Mesazhet e Xhamis janë të shumta, mirësitë e këtij muaji janë të shumta. Ajo që kemi përzgjedhur sot për të në këto minuta në vijim për të folur është pikërisht bamirësia. Bamirësia është një prej shtyllave të kësaj feje, është një prej po themi virtyteve të mëdha që kjo fe jo vetëm i kultivon, por se është dhe prezente, duke ndihmuar dhe duke bërë bamirësinë konkrete për nevojtarët. Dhe për këtë temë ne kemi dhëtuar sot Hoxhën Kushtrim Kelmendin, cilun e falenderoj Hoxh, sot e shpresoj që keni ardhur dhe për gatishmërinë tuaj për çdo besimtar i cili në këtë muaj veçanërisht po themi ka një tjetër përjetim edhe ndaj bamirësisë, po edhe ndaj të gjithë vlerave të tjera islame. Zot shpëlbyej. Faleminderit apo ju falenderoj. Por besoj që edhe te kju është e njëjta në ligjërimet tuaja, shpesh bamirësia është prezente. Pra pothuajse nuk ka ligjërim ku ndihma ndaj nevojtarëve, ndaj të dobëtëve, ndaj atyre që kanë nevojë në shoqëri është prezente. Pse flitet kaq shumë për bamirësinë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Fillimisht të falenderojmë Zotin e madhëruar, i dërgojmë salavatet më të dashurat tonë Muhamedit a.s. Shpëtimit ju dhjetëve që bëfëmi familjet i të pasim, i shokët e ti të ndeshëm, edhe me çdo besimtar dhe besimtarët e cilët e pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Pa dushim që çdo ligjërues, respektive çdo hoqë, i cili mban ligjëratat që është të përdishme ose të përjashme në xhamin e ti, i trajton temat të cilat janë më të rëndësishme për xhamatin edhe për muslimanët në përgjithësi. Padyshim se temat janë të natyrës të ndryshme, janë të aspektit të besimit, të aspektit të edukativ, të aspektit të familjes, po gjithashtu padyshim që në mesin atyre temave që padyshim zënë vend shpesh në ligjëratat e imamëve dhe ligjëratat tona, është çështja e bamirësisë. Dhe kjo tregon për një rëndësi të madhe që bamirësia. Po, kjo padyshim tregon për faktin që është një prej bazave të temave të cilat ne në kohë pas kohë i ligjërojmë për shkak të rëndësisë së madhe të cilën ja ka kushtuar Kurani famëlar dhe gjithashtu edhe pejgamberi alayhiselam, gjithë të cilat është e përcjellur tek sahabët, tek tabiinët dhe kështu me radhë. Edhe padyshim që kjo temë është e nevojshme që të trajtohet për shkak të rëndësisë të cilën e ka dhe nevojnë e cilën e paracitet ko pas kohë që në rastet të caktuara, në momentet të caktuara, në gjarët të caktuara të cilët ndodhin edhe ne du më zërëm që duhet që ti të rajtojmë në mënyrë që ti inkurajon besimtarët që me dijen e tyre, me pasurin e tyre ose në gjithë formë të cilën e shojmë na që është e arsyshme që ti të rajtojmë kuptimin e bamirësis që ti jemi sa më afër prezent besimtarëve. Pra, një besimtar i mirë, natyrshëm është dhe bamirë si mirë. Pra, janë dy veti që shkojnë bashkë një familje. Pra, nuk ka kuptim që ti jetë besimtar dhe të mos jetë bamirës. Pra, do më zëshmërisë se faktikisht në shumë citatet në Koranit dhe hadithet për kamerët e sëlam, është lidhur do më thonë imani me qështjën e bamirësis. Kështu që këtë jeta e njëriut është ndërtuar mes besimit edhe me mes asa që njëriut e atë besim të cilë në ka në zemër e ti, duhet do më zëshmërisht të konfirman edhe me vepra, e pa dushim që njëre prej vepra matë mira të gjëmtyru është bamirësia. Ndërko, shpesh bamirësia është një kontribut i atyre që kanë dhe atyre që nuk kanë, dhe i të pasurve dhe të varfërve. Por, në vetë vete, sa ka nevoj njëriu që tjetë bamirës? Pra, a përfiton gjatë bamirësis vetë individi kur bëm bamirësi dhe sa të nevojshme ka këtë? Realisht në parim, ashtu që e ceket edhe ju, që bamirësia ma shumë është tek atë që janë të pasur, drejtuar atë që janë të varfur. Por, realisht, në thonë, se cili njëri në vetë vetën e ti, ka nevoj që tjetë bamirës. Por, ashtu se njëriu është qenie sociale, që gjithë kush mënyrën e vetë mund të bën bamirësi. Jo, domosdoshmërisht që duhet mi pas një pasuri të caktuar për me bë bamirësi,
se bamirësia nuk është e kufizuar vetëm në ata aspektet material, po gjithashtu ka edhe aspektet e tjera. Fala vjen bamirësia ndaj prindve, bamirësia ndaj familjarëve, bamirësia me fjalët e mira, bamirësia që mund të më ndihmojë dikujt, që është dikon në rrugë, i cili ka një hall që ndoshta ka një hall të caktuar që nuk mundet mi një plak ose një plak që i ka disa sende me vete, që ndihmon, edhe kjo është pjesë e bamirësisë. Largimi i një pengese për rrugës edhe kjo është për bamirësisë. Thjesht një bamirësia është një nocion shumë i gjerë që faktikisht njeriu mund të gjenë secili vetveten e tij në kuptimin e bamirësisë. Jo vetëm se i pasur, por ndoshta nganjëherë një bamirësi që bën i varfër e që ndoshta ajo nën vlerësohet, ka vlerë shumë më të madhe tek Allahu se ndoshta dikush që jep një pasuri shumë të madhe të pasurisë, por me ata ndoshta krenohet ose bën për ndonjë qëllim të caktuar të kuptimit të dunjas edhe humë se vapim të kalau. Kështë që bëmirsia prej mëngjezit të hershëm që zgjohemi, deri në mbrëmjen çdo mënyrë njeri mundet me gjithë vetën e ti duke kontribuar bëmirsia. Pra, koncepti i bëmirsis është për te, po themi, kontributi financiare, edhe pse kontributi financiare është shumë i rëndësishëm dhe, po themi, është një përshtylla, si që është zekati apo sadakaja. Që do të thotë që gjithse cili prej antarëve të shoqërisë mund tjetë bëmirës, pra mund tjetë bëmirës ndaj mendimin e ti, me fizikun e ti, me intelektin e ti, pra si duhet ta shohim veten si qenie e cila mund të bëjë dhe duhet të bëjë bëmirësimër të vazhdushme. Pa ashtu si kur e cekëm edhe ma herët, që gjdo njeri në njërën e vetë mundet me bë bëmirësi. Përzojmë një njëri cili që ashtu që rëve thamë që ka mundësi në përmjet ka pasuri, mundet me bo bëmirësi në përmjet pasurisë e ti. Njëri u i ditur, bëmirësi në të regon në përmjet diturisë e ti. Mësusi e të regon bëmirësi në ti në me duke edukuar në zansat. Prindi e të regon bëmirësi në ti duke edukuar fëmijet e ti. Më i vogli e të regon bëmirësi duke respektuar më të vjetit. Më i badhi e të regon bëmirësi duke respektuar më thonë këta që më të veqel. Thjesht në çdo mënyrë, thjesht njeri mundet me gjetë vetën e tij duke kontribuar për bëmirësi. Pra thjesht duhet ta duam bëmirësinë dhe pastaj format janë të ndryshme. Patjetër, ndoshta edhe me çka thon pejgamberi selam, mos e njëra asgjë për bëmirësisë, qoftë edhe me jap dikujt një copë hurme, ose në atë aspektin në bujtësisë që ka thonë pejgamberi selam, nëse është duke ardhur kiameti, ti e keni fidanin mbjell dhe pastaj ik. Më thëmë pak, se edhe në mbjellin e fidaneve ka edhe faktikisht ka dobi që ushqejnë për ta njerëzit e kafshët e insektet e kështu me radhë. Pra, bamirësia nuk është e lidhur, po themi, nuk është peng i sasis, po thoni ju. Pra, bamirësi është edhe vepër e cila është minimale, por se lidhet me hatërën e Zotit. Pra, shpesh hamëndemi, a ka vlerë të japim një sasis të vogël, dikush mund të jetë student, mund të jetë nxënës, të ardhurat e tij janë minimale. Ju po thoni se ka vlerë dhe ajo monedha e vogël, 10 centi. Po gjithsesi, shpesh nga një herë, ato vepra të cilat ndoshta nuk vlerësohen, po që bohen vetëm për rizat Zotit, e kanë shpërbime shumë më të madhe se ato që janë me shumë amaramense ose me vepra që faktikisht ndoshta tek njerëzit vlerësohen, por me to marrin vetëm se lavdata, marrin faktikisht ndoshta Zoti na rujt mundet me kalu në atë nivelin e mendjemadhësisë ose vetë knatësisë, gjithë të cilën për të gjitha këto mundet me ushqevlimin tek Allah. Kështu që njeriu do të më qenë modest sa i thjesht, pavarësisht sa kontribon, qoftë me sasinë të mëdha ose me sasinë më të vogla, ose me kontributin e vepra më të mëdha ose më të vogla, duhet të jetë modest, në që ato të mëson të shpërblehen tek Allah subhanahu wa taala, edhe vetëm faktin modestia ti në raport me bamirësinë, edhe kjo e shton akoma më shumë vlerën e madhe të cilën e ka për ballë bamirësisë. Ndërkohë, kemi dëgjuar edhe pak raste, besoj edhe ju më shumë se ne, të nevojtarëve të cilët kur dikush i ka ndihmuar, kjo jo ka ndryshuar ndoshta ditën, jo ka ndryshuar jetën. Pra, ka pas nevojë për disa të ardhura, ka qenë në borxh, ka qenë situata të vështira dhe kur dikush i ka ndihmuar, sigurisht e ka larguar këtë hallin. Po ndërkohë, nuk mungojnë dhe raste të personave të cilët thonë se pasi kemi bërë bamirësi, pasi kemi dhënë, na ka ndryshuar jeta ne. Pra, nuk dim kush ka përfituar më shumë, ai që ka dhënë apo ai që ka marrë. Pra, sa e rëndësishme është të kuptojmë se ai që jep përfiton jo pak. Po. Realisht njerëz të cilët e kanë kuptuar realisht konceptin e bamirësisë, sa herë që kanë gjetë dikën që t'i ndihmojnë, ata e kanë falendëruar
ai që ka pasur nevoj, faleminderit për të që më mësova me të ndihmu, për arsye se më ke hapur një derë shumë të madhe para Zotit të Madhreshëm. Thjesht, edhe pse i ka ndihmu, ka qenë falendërues ndaj atij, ose ka qenë modest para atij, jo në atë mënyrë që të krenohet, për shkak që i ka kapur një të mirë atij. Kështu që mirësia ose bamirësia që e bën njeriu në çdo mënyrë, më shumë ti që përfiton është ai cili e bën. Për arsye se kjo ka shumë argumente që edhe vetë pejgamberi alayhis salam ka thënë, ai që e bën një të mirë, Allahu ja mundëson që ti mbyllën 70 dyrë të sherrit që kanë pasur mundësi që të godasin këta. Ta vesh një hadith i shkort i pejgamberit alayhis salam që ka një kuptim shumë të gjerë që kjo domosdoshmërisht do të inkurajon të besimtarët që në çdo mënyrë të bëjnë mirë. Për arsye se vetëm me mirësi kena mundësi që t'i zbusim zemrat tona, shpirtin ton, edhe t'jemi sa më afër para Allah subhanahu wa taala. Pra po thoni se bamirësia nuk është thjesht një mundësi për të shtuar sevapet dhe mirësinë dhe për të pastruar shpirtin, por se është dhe një mundësi për të, po themi, për të ruajtur nga shumë, po themi, fatkeqësi ose situata të vështira që mund të ndodhë njeriu në jetë. Pra është një lloj mburoje e njeriu në jetën e kësaj bote. Po gjithsesi për këtë kemi edhe fjalën e pejgamberit alayhis salam ka thënë, sadakoja e mbron njerin prej fatkeqësive. Sadako e vogël ka mundësi që të mbulon njerin prej fatkeqësive. Sa raste që ndodhin njerëzit thotë nga njëherë i konsiderojnë thrasishtme që ka mutë me pasu me ndonjë aksident ose me ndonjë fatalitet ose të ngjashme, edhe e konsiderojnë si shpëtim të rastit. Nësa e nuk e dinë që ndoshta ja ka qenë si një bamirësi që shumë ma herët e ka bërë, që ndoshta me vite shumë ma herët e ka bërë, Allah subhanahu wa taala ja ka rujtur si shpërblim të asaj kohë, ja ka rujtur atë kohë që të shpëton për një fatkesie të caktuar. Që që bamirësia, për pas që i rritë shpërblimin të mdojët e ka Allah subhanu wa ta'ala, anën tjetër edhe shpëton jo vetëm se individin, por edhe familjarët e ti të afë me ti, përsi rezultati i sinceritetit të cilën e ka pasë në kohën kër ajkë, ka bo bamirësi. Ndërko, ti kthejmë i mesajit të gjamis, për cilën bamirësi flisti më tepër në gjami, duke që se ju thatë se format e bamirësis janë të shumëta, nga dia, nga kontributi fizik, nga kontributi financiar, shpesh dhe nështë një fjale mira, po dhe një busjeshje, është sadaka, në cilë është po thejmë ajo bamirësia që më së tepër mi flitet në gjami? Paralisht, ne i trajtojmë temat në për gjamia tona, të cilat janë të nevojshme për momentin e caktuar ose për kohën e caktuar. Ndodh faktikisht ndonjëherë i trajtojmë të bamirësia ndaj prindve, bamirësia ndaj të afërmi, ose kujdesi ndaj të varfërve, kujdesi ndaj jetimve, ose ndoshta nëse ndodh që ndonë me ndonjë rast që dikush të ketë nevoj për një ndonjë ndim të caktuar, sidomos që në ndodhin rastet e shpeshta, kur qytetarët tanë kanë nevoj të bojnë pare për ta që të shkojnë përshërim jashtë vendit, fatë e kështë atëherë mobilizohen të gjitha gjamit edhe i mobilizohen në të gjithë gjemadin që sikur si pas mundësive të tërë të kontribojnë që t'japin diçka pasurit që tërë t'ja mundësojnë më thonë njëri o të cili ka nevoj që shkojnë të shërohet jashtë vendit edhe t'i ndihmojmë. Thjeshtë, vazhësisht prej, më thonë, prej momenteve, edhe ne i trajtojmë, do thonë, temat, si dhe më të shkurimi në Ramazan, pa të shumë që jenë të ashtë temat që kanë lidhë më shumë për sadakane, zeqatin, vitrë, sadakat të vitrë në këto, pa të shumë që jenë temat që pak përshkak të natyres të cilën e ka mujë i shajtë e Ramazanit, ne i trajtojmë do thonë këto tema pak më shumë. Ndërko, koncepti i bamirësis shpesh është i lidhur me konceptin e sinceritetit, pra është dhe bamirësia ndaj Zotit, nëse mund të përkthejmë kështu, është konsideruar sinceriteti që besimtari ka me Zotin e ti. Në shpegoni pak më gjërësish këtë koncept. Paralisht edhe për këtë një prej, në basë të aditin e pejgamberit alayhis salam, kemi që kur flasim për konceptin e sinqeritetit në bamirësi, ka thënë që për kushteve kur pranohet bamirësia është kur dora jap
dora djathë japës, nuk edhin që ka për dora majtë. Nëse marim edhe këthejmi në të kë djetartë ose njështë të dëvëndshën të maheshëm, kur me vitet e tëra i kanë ushqyër familjarët, ata nuk kanë ditë për i ka familjarë, për më dhe njështë që kanë që skamlorë, që kanë qenë në qytetin e tërë ose në fshatin e tërë, kërë ata kanë banu, thjeshtë ja kanë siguruar këtë ushqimin qëtë natës. Në momentin kër ata ka vdekë, e atyve që ka shkuar ushqimi, e kanë kuptuar që e kanë pasur prej personës që deri me dje ju ka bo bamirësi. Kështu që shumë është të rëndësishme që jo vetëm se në kuptimin e bamirësis, por thjesht e tërë jeta e njerëzit prej besimit, edhe veprave, edhe gjithë gjë është e lidhë me sinceritet. Kër njeriu është i sinqert në zemrën e ti, pa dëmës dërshmëri do tjetë i sinqert në gjuhën e ti, në mendin e ti, edhe kjo do të reflekton edhe në të gjithë veprat e ti, gjithë të cilën do të Allahu do të shpëlim për këtë vepër të madhe. Ndërkohë, një cilësi e mirë që ju e kultivoni në xhami është vazhdimësia në veprat mira. Pra, duke rikujtuar hadithin që një vepër me dashur tek Zoti është ajo që është e vazhdueshme, qoftë dhe e pakët. Ka njerëz që kanë bërë traditë vetën që ndoshta çdo xhuma nuk dalin për xhamis pa lënë diçka. Si është ky raporti mes atij i cili jep shumë dhe pastaj ndoshta për i kohë të gjatë, po themi nuk i kthehet se vepre, dhe ati cili i e pak për mënyrë të vazhdueshme. Po, ashtu sikur se e përmendet edhe jo, se që ka thënë pejgamberi selam, vepra me mirë tek Allah subhanahu wa taala është ajo me vepër e cila është e vazhdueshme me konsistencë, e vogël, po që është me konsistencë, me vazhdimësi. Kjo, jo vetëm të në qështjën e bamirësis, po dhe në gjitho vepër të tjetër, është e preferume dhe është e lavdume edhe këta që thjesht në kanë edukuar edhe dietarët edhe ulemat që besimtari duhet jetë në vazhdimësi në bas të ti që vazhdimisht të praktikën qatë vej për qohtë edhe pak si ku në raport në Koranin. Ma mirë është me lexuar çdo ditë fjala vjen një faqe nga Korani se sa ndoshta një herë lexon 3-4 gjuza e pasaj nuk e hapë, dhe më thonë, Koranin fare. Shë që aja që pak që ti e banë, ti është jetën me ta, e përjetën ata, si kur që a thate dhe jonë që është e bëmirsis, ka njës fatike që në përgjamia gjindën arka caktuara, ku vendosit për kontribut për gjami, edhe qësar që vinë ose dalin, qovë një centë, qovë sa dhe që tjetë, a mu qashja dëndësaj më atin edhaj kontribuant për gjami, që thjesht tjetë pjesë e sëvapit që kontribuant, dhe më thonë, diqka për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra është më mirë të bëjmë diqka traditët vazhdushme dhe të mos presim ato thirjet për kontribut cilat janë shpesh thirje emergjente dhe po themi thirje cilat janë për situata madhore. Po thoni që është e mira që të bëjmë një traditë tek vetë. Po, gjithsesi, si në raport me bamirësinë, si në raport me adhurimin, si në raport me leximin, si në raport çdo gjë, njeriu duhet të ketë, domethënë, thjesht disa vepra të cilat janë në kuptimin e praktikës, ndoshta do të thoja sekondare, ndoshta trajtojnë si sekundare, por tek Allahu, domethënë që pa dëshim do të jenë primare. Se ndoshta pa dëshim që në jetën tonë ne kemi angazhime të punës, të përditshmërisë tonë që punojmë, ndoshta këtë konsiderojmë që është diçka sekundare, ama përderisa është e vazhdueshme ajo llogaritë tek Allahu, është shumë e vlefshme edhe llogaritë për vepra më primare që bën njeriu të jetë vazhdimisht i që bën veprat e mira. Ndërko, është e lidhur bëmirësia me qështjen e namazit, pra dikush mund të ketë mangësi tek namazit, mund të ketë mangësi tek veprat të tjera të mira, si mund të ketë agjërimi, ndoshta dhe nuk ka mundësi të agjërojë, mund të ketë dhe justifikuar. Edhe ndoshta mund të mendoj se bëmirësia e ti ndoshta dhe nuk ka vlerë, sepse nuk ka plotësuar shtyllat e tjera të fesë islame. Kur jemi te namazit, pa dyshim që namazit një për shtyllave të besimit tonë, edhe vlera ti është jashtëzakonisht shumë e madhe për shkak që kemi obligim para Allah subhanahu wa taala dhe çdo besimtar duhet me ditë se namazi ne ka obligim. Por anën tjetër ne shohim për disiplinën tonë, për disa ne edhe në xhamia, edhe në vendin ku ne kontribuojmë, edhe që shohim njerëz, shohim që ndoshta kanë disa njerëz, kanë disa mangësi në kuptimin e praktikimit të namazit ose të agjerimit, por kërë qështja e bëmirësis, jonë me nivel, me të vërtet janë në nivel.
Parashtu se ne e shohim këtu edhe në qytetin ton, ne e kemi një shoqat, cila tira shoqata Bereqetin Kohadet Bashkisë Islame, që realisht e bën një punë jashtëzakonisht të madhe, ku aty ushqehen një numër i konsiderueshëm shumë i madh i qytetarëve të varfër në qytetit tonë, në tratinës tonë, por kur i shohim ata të cilët kontribuojnë, mbas statistikave dhe mbas emra që i kemi aty, dhënave që i kemi aty, shumica për tërë janë ata që ndoshta nuk janë praktikues ose frekuentues të rregullt të xhamive. Thjesht qoftë ata të cilët jetojnë këtu, apo ata të cilët jetojnë në Mërgatë, ose në Amerikë dhe tiko tjetër. Që që duhet pa ma parasysh që njëri duhet të kuptan se namazin e ka obligim, pa dhe anën tjetër kur ka mundësi që të bënë bëmirësi, që nështë aqa bëmirësi, që aje bënë, bëtë shkaktar, që aje ndjenë, më thënë, atë Allahu të ullëzën në rrugën e vërtetë, dhe kjo ka ndodhë që sa rase, si rezultat i bëmirësis, Allahu i ka larguar për rrugës e keqë i ka ullëzën në rrugën e vërtetë. Tërko, muaj Ramazanit është një muaj, po themi, i veçantë në raport me mirësin, në raport me çdo vepër të mirë. Si duhet ndikoj ky muaj në raport me bamirësin tek besimtarët? Nëse duhet ne për çdo gjë duhet të kemi dikën model. E ne për këtë që është kemi model, mas mire e kemi pejgamberin e Islam. Ajo që është përshkruar për vetë pejgamberin e Islam, si është të thonë, me të vërtet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë bujar. Po bujaria tina më theksuar ose më e madhe ka qenë gjatë muajit të shenjtë Ramazanit. E përdesim tash në muajin e shenjtë Ramazanit, njeriu është më afër Zotit. Në kuptimin e adhurimit, kuptimin e namazit, kuptimin e agjerimit, në kuptimin e vizitave, ziaretit, në kuptimin e ndalimit prej veprave të këqija, kultivimin e veprave të mira, kështu me radhë, ndërtohet dhe bamirësia. Patyshim që duke u nisë nga ajo që çfarë sevapi të madh kanë njerëzit të cilët bëjnë veprat e mira në Ramazan, që shumohet për 1.700, për 700 pa kufi. Patyshim që kjo, me ato që përmendëm më herë, ndoshta me diçka që shumë e vogël, por tek Allah subhanahu wa taala është shumë e madhe. Atëherë, përderisa ka qenë, ne e kemi modelin më të mirë pejgamberin e Islam, e kemi sahabët, e kemi njerëzit të devotshëm, fatikisht edhe tradita jonë, është gjatë muajit të shenjtë Ramazanit, njerëzit janë më bujar, janë më dorëshlir, janë mendojnë që në çdo mënyrë, me një mënyrë më tjetër, mi plotësu mangësitë e tyre eventuale, në kuptimin me agjerim ose me namaz në përmjet bëmirsis, atër pa dëshim që kjo e rritë akoma ma shumë motivin e besimtarve që të bojnë mirë edhe të tjenë për atyre që Allah subhanahu wa ta'ala i takëtan prej bëmirse. Por në Ramazan bën shumë vepra të mira, siç është agjërimi, siç është leximi i Kuranit, siç është namazi teravive dhe shumë po themi vepra që ndoshta nuk janë në muajt e tjerë. A duhet të shpresoj besimtari se ndoshta ajo sadakaja që ndoshta mund të jetë dhe e vogël siç thatë ju, a mund të shpresoj dhe duhet të shpresoj se ndoshta pikërisht kjo sadaka ose kjo vepër do të jetë ajo e cila do të bëjë sebeb për të arritur kënaqësinë e Zotit dhe për të arritur sukseset e këtij muaji të begat? Realisht në bazë të, kur marim edhe lexojmë historitë e njerëzve të mëdhaj, edhe kur përmendin gjërat e caktuara, nga një herë kur i përmendin disa ndodhi që kanë ndodhë, që njerëz kanë vdekë, edhe që kanë ndodhë në disa onda që i kanë pa, fjala vjen, edhe përmendin me çka ka shpëtuar Allahu. Shpesh ndodhë, për shembull, një hoxh e ka pas shprehitje që kushdo që ka në xhami, ja ka mësuar surën El-Fatiha. Alhamdulillah, që i thonë të ne. Edhe, sidomos të fëmijët, thëtë, s'ka në lënë kushte që ka në gjemi që ka mësuara këtë sure. E thëtë, Allahu më ka shpëtuar, më përgjarë të gjenemi, më ka shpëbry, vetëm fati që ka mësuar njërëve një sure. Që ndërsta njërështë, ndërsta ka dikur që i mësën me surat të tëra, ose ndërsta mësën këtë Kuranin të rësi, por nga njëherë, ndërsta me diçka e hub. Por edhe kjo që përmendet edhe jo, ndërsta një sadake vogël, që ndërsta ja ka gëzuar zemrën dikujnë, ndërsta ja ka hek një gajli dikujnë, ndërsta ja ka një prokopim dikujnë që ka pas, për ty ka qenë shumë e vogël, por për dikën ka qenë lehtësim për në qitë situatë që ka qenë ajë, pa dëshim që në në me shpërlim të kalohë, për të qenë ka thonë pejgamberi e Islam, me shkua me një vla
që ka një hall, që ka një gajle, që ka një dert, edhe mi ndihmuar atina që me tërkalu që situat, është me dashët e ka Allah subhanu wa ta'ala, dhe sa me qëndruar në itikaf, nëse në gjun popullor që dhe në havlet, në më thënë gjamin e pejgamberit selam, një muaj ditë, nëse marrin çfarë vlerë ka, një namaz në gjamin e pejgamberit selam, po atër 5, nëse me qëndruar në tërsi, çfarë sevapit madhë ka, po tash, nëse këshim për përqen me që ki boti, këtë dika që shumë është të vogur, veq i shku i ki ndihmuar dikunja për diqka që është shumë e vogël, e kita të po të ka Allah subhanahu wa ta'ala shumë e madhe, pse i ki bo një njerët një zgjidhje që më një moment ai nuk ka pasur zgjidhje për qatë situatë. Për një farmënyrë nëse kuptojmë ndihma ndaj tjetërit, qoftë edhe fizike, për, ose çdo lloj forme, ka përparësi ndaj një, po themi, forme adhurimi vetjake, bulletare, personale, pra është me vlefshme ndihma ndaj të tjerëve se sa adhurimi individual? Pa gjithë se adhurimet individuale ka të bëjmë me vetë vetën. Kur nëse lexoj Kur'an, kam bën dobi vetëm se mu. Nëse fali namaz, kam do bën dobi vetëm se agjera, kam do bën dobi vetëm se mu. Kjo, po nëse diku ja bëjnë të mirë, ja pakuj një bërsh. Në studentit i ndihmaj që nëse mi ble libra, ose mi ja pagu rrymë nëse diqka. Një jetimit i ndihmojmë që një situatë fështirë që e ka, mi ndihmu që e me desa të rritet, mi ndihmu në atë kuptimin financial, mungesin e prindëve të ti që i ka thjesht, pa të shemë që kjo ka vje shumë të madhe, për ashtu se thjesht i pindihmën dikujna që ndërsa në atë kuptimin familjar ndërsa nuk i obligim, por pindihmën vetëm se për hirtë Allah subhana që me të përmet kësajna, ti për adhuran Allah subhana. Pra një besimtar nuk mund tjetë individualist dhe në raport me adhurimi, dhe në raport të themi me atë shijen e ibadetit, duhet të synoj në timën dhe tjetërit, të synoj bëmirësin. Pa në që të zhe, feja islam e feja sociale, që fatikisht nuk është njërin që tjetë egoist vetëm për vetën e ti, po duhet do më të shmëri që tjetë i integrum në shoqëri edhe me problemet të shoqëris edhe të ndihme shoqëris për çdo halë dhe problem që e ka në që të i kalohen edhe të shkojnë sa ma shumë për para. Ndërkohë një koncept që vazhdimisht ju e ligjëroni në trajtesat tuaja është dhe farefisi. Farefisi duket sikur ka një fokus të veçantë, një rëndësi të veçantë. Si është shpërblimi i bamirësisë në raport me farefisin dhe cili është obligimi ndërkohë? Pa dyshim se një prej obligime me të cilat na ka obliguar Allah subhanahu wa taala është mbajtja e lidhjeve farefisnore. Mbajtja e lidhjeve farefisnore është obligim. Nëse shkëputja e tëre, pa dyshim se trajtohet njëre prej gjunave të mëdha. Edhe kështu që bamirësia në raport me farefisin është dhe me thonë dy fishë ja thaj që mund është mi ndihmu dikujnë, për të cilën ka thonë pejgamberi selam, nëse jep një sadaka, llogaritë të ka Allah sadaka, po nëse i ndihmën farefisë, atë një të sikur me jep dy sadaka, të që pa të shime ka një shpërblim shumë të madhë, në mbajtja e raportit me farefisin, kuptimin e bamirësisë. Ndërkohë, bamirësia është kufizuar vetëm ndaj besimtarëve, pra besimtarët ndihmojnë vetëm besimtarët, apo ndihmojnë çdo qenie njerëzore? Realisht, më thonë, kjo fillon prej mas të afërmi. Njeriu e ka për obligim që mas pari tjetë i kujdesin ndaj vetë vetës, ndaj familje, ndaj të afërme, ndaj fëqinjeve, edhe kështu me radhë. Por, pa dyshim që në mesin atyre njerëzve që duhet tjetë dhe bamirës, pa dyshim që mundet tjetë edhe ndaj jo besimtare, për arsye se feja nuk e kufizon vetëm se me musliman, bëse ka shkuar dhe ma larkë, që ndërsa në bëmirësia, ndërsa ndaj një kafshë të caktuara, me thonë logaritet të sadaka, si që kemi hadithet e pejgamberit e selam, që një grua ka hynë në gjehnem, përshka që e ka ngujuar një matë, që nuk se kalon që ajo të ushqejt vetë, asë që ka ushqyra ta, ka ngordur, edhe si rëzat e kësajnë ka hynë në gjehnem. Nësa tjeta që ka pasur gabime shumë të mëdha, vetëm se fakti që ka bonit mi një kafshë, një qenin këtë rest, atë në mëdhe ka marrë shpërblime shumë të matë e ka Allah subhanahu wa ta'ala. Po flasin konceptin e kafshë e lemë, këtë bëjmë me konceptin e njerëzve, gjithë të cilën faktikisht këtë i bën një ndihmën njëri qoftë edhe një besimtari, pa të shumë se ka një synim, nërta me arritë mas pari knacinë Allah subhanahu wa ta'ala, e dyta që mi ndihmu atina dhe me kuptu që sa i mirë është feja islame, edhe në përmet kësojna me kontribua dhe me jep një përshtypje se feja islame nuk është vetëm se që i nkorem njëzve që të bojnë mirë vetëm mësliman në mësveti, por i ndihman edhe njëzve të cilë që onë besimeve të tjera.
Por është diçka në përfundim shumë shkurt. Dikush e ka të lehtë bamirësinë, dikush e ka të vështirë. Pra, natyrat ndryshojnë edhe raport me bamirësinë, pavarësisht se nivelet financiare mund të jenë të njëjta. Nëse e vërejmë këtë lloj mangësie, a duhet të lutemi ndoshta edhe në Ramazan që Zoti të na lehtësojë, pra të na bëj bujar, të na bëj bamirësa në formë? Po ne e dim fare mirë që asnjë njeri nuk ka mundësi që të bëjnë të mirë pa ndihmuar Zotin madhështëm. Por ajo që është më rëndësishme se secili prej neve të ketë në zemrën tonë një dritë shkendije të sa të vogël për me realizuar çat veprat e mira. Edhe në këtë rast, kë ne kur lutemi në lutjet tona, e lutim Allahun që na ndihmon, do të thotë në kuptimin e asaj që tham adhurimeve, por edhe në konceptin e bamirësisë dhe veprave të tjera të mira, nëpërmjet të cilave dëshirojmë edhe synojmë të afrohemi tek Allahu subhanahu wa taala. Por që Zotë shpëlluar për këto këshilla, për këto mesajet që dhatë, jo vetëm për teleshikusit tanë, dhe po dhe për gjithë mesajet dhe këshilla që jepni mirë të vazhdueshme për gjithë besimtarët. Faleminderit edhe për ju, edhe për punën që e cilën ju e bani. Faleminderit. Për miq, këtu mbyllim takimin e sotëm. Këto ishin mesazhet mbi bamirësinë. Bamirësia është jo vetëm një koncept, por se është një praktikë e vazhdueshme tek besimtarët, kështu siç dhe Hoxha e përmendi, janë të ndryshme forma me të cilat besimtarët ndihmojnë dhe kontribuojnë jo vetëm ndaj, po themi, atyre që janë në hall në raport me pjesën financiare, por se bamirësia në Islam është me dijen, me energjinë, me solidaritetin dhe me gjithçka tjetër. Unë falenderoj për vëmendjen tuaj në temë. Sërish së bashku, kalofshi mirë.